duke të 22 dokumentet vitit 2015, për cilin është pajtuar Serbia atëherë, që kur të bëhet statuti, statuti dërgohet gjykatës kushtetuese në shqyrtim, dhe kur gjykata kushtetuese thotë se ky statut është në harmonime me kushtetutën, tek atëherë mund të konsiderohet se mund të themelohet asociacioni, jo pa një verdikt përfundimtar të gjykatës kushtetuese. Ne kemi qenë siguruar që do të nuk ka me pas shkeljet kushtetutës, s'ka me pas pushtet tret, as pushtet ekzekutiv. Po, dhe se përkundër këtyre, ka pas edhe sulme edhe karshi juve, sidomos për lëvizjet dhe vendosje për çështjen e asociacionit interesa tash, përmendet si gjithshmëri faktikisht e juaja, si kryeministër atëri i Kosovës, për letrën e Federica Mogherini. Sa e besoni në vërtetësinë e kësaj që thonë lëvizjen vetë vendosje, që po, krye parlamentari Glau Konjufse ka deklaruar që bravo i qofti sa Mustafës për një letër tillë. Po tash unë mendoj, unë e marë dhe konsideroj korekt atë që i ka thonë kërë parlamentari, mirë po atë që i kanë thonë më parë dhe të culmet që i kanë bërë vetëvendosja, atër, jo vetëm vetëvendosja, por edhe opozita tjetër, kunder qeverisë, dhuna që është zhvilluar kunder qeverisë ka qene për masave, dhe me të një luftë e qytetare, vetëm unë edhe ne që kemi qenë aty e dim se ato qëfar situate ka qenë unë. Do të të ka marë situatë që duhet të shkojshë në shpime 5 makina të përcjeles të policisë, në mesin e tyre dhe një makine cila i blokoj ke gjitha lidhjet ose gjitha sinjalet në mënyrë që të mos aktivizoj dikush bomba nga largë. Do të dire aty kemi ardhë në situatën, gati 10 muaj kam qenë një përcjelit të tjilë, mirë po edhe ashtu e kemë bërë maksimumin që të arrime një qeverisit mirë, edhe sot mund vje mirë kur njëzit klasin që e qeverisit ka qenë një ndër qeverisit, ose qeverisit me mirë që ka pasë këtë vend gjatë kësaj periudet pas luftës. Po, zëti Mustafa, se jemi krejt në fund të bisedis, dua dhe një qështë e ndështë ajo të mënyrës njëjtë vepruarit, si që ka vepruar lëvizjeve të vendosje, por dhe parti tjera opozitare që ju bashkuan ka uzin e tyre asa kohë, a ka kush aktualisht që i bën opozit lëvizjeve të vendosje dhe kryeministrit Albin Kurti si pas juve? Unë mendoj se ka, mendoj se partit opozitarin ku vend, edhe lidhe demokratike,